Kryeministri Edi Rama, gjatë vizitës zyrtare në Britaninë e Madhe, zhvilloi një bashkëbisedim në auditorin e Institutit Mbretëror të Marrëdhënieve Ndërkombëtare, Chatham House. I pyetur lidhur me antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, Rama u shpreh se është e pamundur të parashikojë të ardhmen. Edhe Bashkimi Evropian about it nobody knows. Nuk di gjë për këtë. Askush nuk e di. But dhe ne nuk e dim, por dëgjoni. Simple part of it. Pjesa e thjesht dhe më e vështirë për ne është që duhet të bëjmë detyrat tona të shtëpisë. Kryeministri i Shqipërisë u përgjigje dhe interesit për Ballkanin e Hapur, duke thënë se sot marrëdhëniet në rajon janë më të mira ndër vite, me gjithë problemet e vogla dhe nevojës për të mbajtur larg ndikimin rus. Marrëdhëniet në Ballkan nuk kanë qenë kurrë më mirë, kurrë ndonjëherë. We have kemi një elefant në dhomë në çdo takim që kemi me serbët, që është mosmarrveshja e madhe mbi Kosovën. Po sërish, there are barricades, ka barikada, ka ca njerëz të zemruar, ka deklarata ndicë, po pastaj ulen në kryes dhe përparojnë. I vetmi problem që kemi për të mos ta nënvlerësuar është ndikimi rus në botën serbe. Teme gjerë diskutimi në auditor u bë edhe emigrimi, për të cilin Rama tha se në botën e lirë, askush nuk i ndalon njerëzit të ndjekin ëndrat apo të kërkojnë mundësitë e tyre.